peuvent découler des mi yanja. U shfaqën në shkodër ditën e fundit të gushtit, më kotë përpiqem të duke, nuk më njohin, njerëzit që njëja ka nikur, nuk më pritën. Ata që mbetën pa vrarë burgosur diqen, nërkoj ikur e vonuar në përshtete e mote, koha nuk më dha qëtësi e as alibi, se unë nuk ndodhësha këtu, kur ndodhë të krimi i gjakut me bote. E që ti takoj tani, me duhet të shkoj, në qytetin ku banoj të shumit, ti zgjoj nga mshimi për jetëshem, edhe mje plagëve që kur nuk u shëruan, me duhet të kaloj për mes qiparizash, tu thras me emë, ti përshëndes, ti falenderoj, se ma lecuan kalvarin e jetës, duke mbajtur mi shpatur edhe kryqin tim, duke ma mbushu fmirin me dritë, e gëzim. Botën time të vogël, me këngët që kënduan, një nund e elegji në qytetin e përgjaku. Kur që faqa në shkodrë, trokita në dyrë të kujtesis, kur shkonin e vinin ftyrat e fëminisë, me erdhën aqë pranë, sa thua Zoti i kisë britur nga parajsa, e i përmenda emër për emër, të vdekurit e mi të mdhej, ata që kurs me trahtua, dhe kur nuk guruan të me përgjigjen, sa heru thërita në përstin e motë.